Mundësit e baktereve për të rezistuar antibiotikve tradicional janë më të mëdha se sa mundësit e shkencës për të zbuluar antibiotik të rinjë. Ky alarm i mjekve kërkonë ratë të parë në dërgjejsimin e se cilit prej nesh, për të moset e përuar në përdorimin antibiotikve ose akomo më keqë përdorimin e ti vetëm si pas mendjes tonë. Në kulmin e virozave të stinës të cilat kanë goditur dursin, jo herë vjetër e një fenomenit tilë, ku antibiotikët merren për fat të keq edhe për një grip të lehtë që kalon pa komplikacion. Në këtë drejtim, deklaratat e bluzave të bardha në Shqipëri apo edhe ato të strukturave të Ministrisë së Shëndetësisë kanë qenë gjithnjë në sinkron të plot me homologët e tyre botëror. Rezistenca gjithnjë e më e madhe e mikrobeve ndaj antibiotikve po shëndërrohet në një rrezik të madh. Kjo çështje është marrë shumë seriozisht nga autoritetet botërore sanitare në shtetet e bashkuara të Amerikës, Organizata Federale e Shëndetësisë ka vlerësuar se rezistenca e bakterieve ndaj antibiotikëve shkakton çdo vit të paktën 23000 të vdekur, shifër kjo e përafërt me të vdekurit nga armët e zjarrit. Nëse nuk tregohemi të, të kujdesshëm, shumë shpejt do të gjendemi në një epok post-antibiotike, një epok në të cilën këto ilaçe mrekulli bërëse të shekullit të 20 -të nuk do të, të jenë më të efektshme, ka deklaruar drejtori i këtij institucioni, Tom Frieden. Ndërsa në Britaninë e madhe, këshiltarja e qeverisë mbi shëndetin, Sally Davis, e konsideron rezistencën ndaj antibiotikve si një rezik botëror, të njëjt me terrorizmin dhe ngrohjen globale. Por ky fenomen fatkejsisht është mose natyror. Shfaqa një procesi seleksionuës të elementve që kanë pësuar mutacion të bakteret, duke i bërë këtë të fundit rezistente ndaj mjekimeve. Infekcionet nuk i përgjigjen më trajtimeve. Kjo gjë bën që një sëmundje të dojë më shumë kohë që të trajtohet dhe rrit përqindjen e mundësive për të vdekur.